Kur këtu vinë kuli dhe kunati, ti me emrin Atdhe, se që më kap një ndjenjë patriotizmi, sepse më duket si kur kuli e mbron Atdheun. Por kjo më kalon shpejt kur dëgjoj se që thonë ata të dy e që kur disin bashk. Kuli dhe kunati! O, kull! Kega themelu në partia naziste, Dagu. Qa naziste, qa naziste atë uve, kull? Po, në kojem shku në Gjermonim, kanë prit me lula. Viktu në Shqipnin, janë i ma fut, tjetë i mresh ka bosh këtu me ne vlasni mërë. Vlasni të? Po. Kus ka bokshu me Big Brother, Dagu? Vlavi mam ka re, a di që shë kishë emnin? Si me? Sali. Angles, ha? Po. Ishe dhe doktor ma regullu në dorën se tha në kitë shtremt. Pa falj ma lasë e mënrive gjagu, në thash se të konë rrave vla, falj vla, këmë bo operacion plastik, si qiljeta në sa vini i kësu prijere. Po, edhe qiljeta ke aty kur më rrenë, se unë menova që ishë koncert, e shkova aty, ja bona oj qiljeta, unë du puqi, ata një nërë një dy suta, ma kanë bo zdupci mu. O, Dagu, po të kam thonë, mos dil vetëm, mos e kalo pragun se je i huj, je turist të Dagu. O, kull, po në poshdo njerëzi me flamurat blu, e mu dokë si flamurit Kosovës, e shkova, thash ta punë si flamurin se më ka morë mali. Po, që duhet ty me mullin, me Dagu, mullin me zërë ma vetën, kom prej rakisti, shko me puth mullin me javë. Që, kulla, ju mulli thuni flamurit Kosovës, ha? Qa thunë, me Dagu? Mulli i thuni flamurit Kosovës, ha? Jo, me Dagu, flamurit Kosovës, unë për vete i them qarqat Brazili, ah? O, kull, mos ma shojnë flamurin, shka ki me flamurin të nëti? Na me nëzje kemi hek me fitu pavarësin ti ma shojnë flamurin. Kja fshat gjithë, s'kom gjo me flamurin të uj, unë e kom me njyrën e flamurin të uj, kjo është blu, se mi ka ly flaka gjithë muret e shpis blu, e në jërgoni paja që m'ka pru, është blu me gjasht yllat verdh, mduket vetja si kur fleke taraca komunitetit evropian, Dagu. Pani dhe bolë mirë, bolë gjyrat e mirë a jonë kull, bolë të mirë a jonë. Pa mirë me Dagu, stash gjo ma lasi, kënke bon këshu në ti ma... Le, se ju si do një Kosovar të heqë, as ti as të atjertë. Që si dume? Po ju si do një, që shkam kini bo? Si ju dume neve ju, e i sna duni ju, e a i dume ne këta me Dagu. Po pse bom, a? Ha me shefe vetëm gjys ma ju do, këta tjerë zdume fare. E, po përqin e bom rrugën durës kukës ne me që të vinim tironi u për dy orë me Dagu. Që pagum gjitha të taksa sa lesht në u bon ka qurel Dagu, ma. A, po plashën e durësit që ja u dham dhurat e morë të fare, na i keni bom e shkun durës me pashaport me ja. Gjith plashën, Prishtina, restorant, si e kame. Në thuj në jemi, Prizreni, Gjakova, Gjilani, Deçani, urno? Mitrovica, Dagu, Rodh Mitrovica, këmë të atje për jo, që kemë. E në thunë si u dume, ja, e. Si u dume, po si mos ti dume neve këto mërë, Dagu. Kulluve, e në su gjukun, vetë në shisni me kile, në shisni me metrë linear, më la. A? A kush si u do juve, neve juve, apo juve neve? O, kull, nuk pëthëm për këto unë, pëthëm se po në rehni. Për që ta? Pëseme, a i që të do të ref, Dagu. A këto? O, kull, po mu më rehen dy herë, kull. Trafën dy herë? Po, se ata mu, ata të port me flamur blu mashtin dorën kështu në gjipës, edhe thanë maj dy gjinës ta dej me do 8 maj. Qa thot e me, Dagu? Po, atër kull... Mos ka dash për monument, më la. Shka është kë? Oshë kështu pra, nese, s'ka që duhet kështu si e botis mërvesh jo fare, moj. Edhe kull, kur shkova të atë atjirë, të atër i poshë do t'jirë me flamura, thash, shkruj ka atyre vetë me rrugë, thash, këta ko kanë Sali Berisha, sa din? Se Sali Berisha ka shtrua dhe rrugë, janë njësë aty të i thonë, Sali Berisha, Sali Berisha, aty mos moj menë në kushtë gjo. S'ma menë me dhe. S'moj menë. Po si t'mash menë me dhe. S'ma ka menë. Atër kull, vish kur jëm zhu, e kom po këtë ljullin këto. Kujtove se kështë e vdek, Dagu. Po, për mora frim, atër isha konë gjallë.
Ashta pas kam vun e këte tjetërën dalë. Edhe ata më thanë këto mu se hek dhej me do 8 maj, ma e këtu. Dhej me 8 maj, këshu ke për... Jo, dhej me 8 maj dagu, po dheri 8 maj e viti tjetër dagu, këshu ke për qendi, këshu si të kam bo. Qdo ti që për 8 kemi tingu e diramës rovë të liberisha me dagu. Se kul për zdi, ta... E di si osha, po jo, është si me bërtit rovë të bulano, kur lu komtarja dagu. A e kupto, apo se e kupto ti këte më la? Po kul... Unë nuk erdha me mgjujt, po unë erdha me bujt këtu. A dashme ka dalti, se në Kosovë nuk ju rafin ju, heq fare kur bonin e i kësho, politike kësho në kjo, ha? Në Kosovë nuk të rehin, në Kosovë të mysin krejt. A po që ke e atere? Jo, po këtu ma ke, se këtu të leni me vujt. Pa s'ka gjo, t'hyp daku në kryk të regullo prap, s'prish pun. E, po kull. Rotullo gjiro, jërë gomat në ven, jërë futi i në djetë rëtësovë në që ke... Ba, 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 ti që ke bo gati kabina për t'u ly daku, kësu fëshoj kabina ton. Qa për mistape? O, bo, boja, la marina shtremu me... E, levne marshit e kënë regullë? A? Shko është kjo? Leva marshit e? Po. Qa duhe, le, ti... Kështu si e bo, ti e bo për kamja automatike me dagu, pa hecë, rrëtulloni. Rrëtulloni i dagu, bo, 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 koka të esbarës, koka paralelit. Dagu, ta pas kanë qpune marmitën, më dha. Po, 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 po. E disa do ti me u bo, apo jo? E, so. Valla, jo për këto zgjedhje, po asë për zgjedhjet e komunitetit evropian nuk bojsh, më dagu. Kull, po shka bojt me ne vlazni u brekshtu? Qa të bojt? Shkon Maqedoni, bërtit Rënof, me ndu tha që të mysin këta të Aliametit. Shkon Kosovë, thuj Rënof të Ramushi, të mysin këta të Thaqit. Thuj Rënof Thaqi, të mysin këta të Ramushit. Hajte në Shqipni, thuj Rënof të Edi Rama, të mysin Salit. Thuj Rënof Salit, të mysin dhe Edi Rama. Po qa bojt, që do për kull? Dagu, qa ishte kjo me kongë elektorale? Jo, kull, kjo ishte një shenjë revolte nga ona ime. Nga ona jote? Po. Mas me dagu, po qatë duhet të ishe bo generik, me qdo t'i në përmitinje, me dha, generikët e konë mirë me gjithë, se diti dagu që ne shqiptarët, dhe i ku o mua beti ke pushka, jenat parët. Sa na duhet menja i qik, na le benzina, me dha, direkte, ma mërëm. Futi publicitet, hypin krypti, hecni, hecni, futi tjetë.